sot rrjetet sociale kanë një rol të rëndësishëm në jetën tonë, e sa i përdorin qytetarët e kuptojnë nga përgjigjet e tyre. Sa i përdorin rrjetet sociale? Nuk i përdorin fare, faleminderit. Sa? Nuk i përdorin. Shumë. Cili është një rrjet social që e përdorin më shumë? TikTok. Sa shumë kohë harxhoni këtu? Një javë, 23 ora, kështu primer. Të ndite 23 orë në javë? Jo, një javë, po thëmë. A, një javë 23 orë? Po. Qëka të përqenë diçka në TikTok? Zdi. Pse e këqyri? Se, ku s'kam qa me bërë këqyri. Sa kohë harxhoni në rrjetet sociale? Këtë pi. Cilën rrjetet sociale përdorni më shumë? TikTok, për shembull. Sa shumë i përdorni rrjetet sociale? Mjaftueshëm, domethënë, tek që jam në fakultet, në punë, jo çaj shumë. Cilën rrjetet sociale përdorni më shumë? Instagram, TikTok. Çka ju pëlqen diçka në këto? Çka këqyrë më shumë? Vetëm çu kohën kur s'kam çfarë bëj, domethënë kohën e lirë, çaj çatë, pse jo. Sa i përdorni rrjetet sociale? Ti për shumë. Cilën rrjet e përdorni më shumë te? Për momentin TikTokin, Instagramin. Çka këqyrë më shumë në TikTok, në Instagram? Në Instagram zakonisht postimet që ka postojnë, për shembull tofër me timin, në TikTok më shumë video tana që kam dalin për para. Sa është ora që e shpenzoni? Po tash mos e jam fakultet nuk po mundem shumë, do më thonë mas ditën, në bromjen. Shumë. Sa shumë? Hadi. Hadi, rrëmë. Cëllë është një rrëtë social që e përdoni mas shumë të? Instagram, Snapchat, TikTok, shumë rrëja. E pëse rrëni, që ka ju pëlqen? Zdi, mama, këtë sa në që dojë kena. Sa hargjani në ditë për shumë, sa orë? Së përdi, valoj, 2 orë në ashtë. Qash? Se jem të ngarku, ma përden edhe 2 orë, 3. Sa i përdar një rjetët sociale? Heq, gërgjë, shumë pak. Cëtë është një rjetët social që e përdar një masë? Pa me thonë drejten që të mosh ma shumë Facebook-ën. LinkedIn-in ka njëherë. Qëka ju pëlqen që e ndjek një Facebook-ën masë? Po, kryesisht platforma tjera nuk janë për informim. Zakonisht nuk përdoren, përdoren shumë pak. Facebook-u përdoret ma shumë për informim, edhe ma shumë familjar, dhe me thonë më shatartë ma të vjetër që i kemi të familjes, i kemi të orientum që atë platformë, kështu që me ta komunikojmë edhe për mesaj. Sa ku hargjani në rjetët sociale? Shumë pak, me thonë drejta një orë në ditjet. Brena ditës i kam të të orë punë, kështu që në punë së në përdore shumë, kur të kthena në shpe, nështë ta një orë e gjysë dy në dite. Cërë në rjetë sociale, përdojnë ma shumë? Në sociale ma shpesh Facebook-un, se për mi po edhe familjarë tjerë, që isi nëjë fotografi, nëjë ditë lindje, nëjë diçka, që ato ma shumë. Tjerat, jo. Se tjerat? Që ka menon për rjetë sociale tjera? Tukë është humbje kohë. Se të në ditën ato kisha këqyrën të. Ata vakt kanë, na skejna vakt në ditë. Ca i përdoj një rjetë sociale? Shumë. Cilë është një rrjetë social që e përdani ma shumë? Instagram edhe Snapchat. Qëka ju pëlqen të Instagram, që ka në Snapchat? Normal, në Instagram edhe në Snapchat më pëlqen për shembull kur është çavo bën dikur tjetër, që postojnë shumë foto, po ashtu postoj edhe vetë, edhe më pëlqen me kalu ku me shoqëri, me fol për shembull, edhe për tema arsimore, edhe për gjithçka një, çana lidhet diçka. Sa në ditë harxhon kohë? Për para kom harxhu pak më shumë, po kohëve të fundit tash me fakultet, më pak. I përdorim pak. Jo, për shembull. Në rrjetet sociale përdorni më shumë. Facebookun më shumë. Sa? Po ka informacione ditore pak më shumë, edhe bëhet gati krejt bota që ty. Sa kohë në ditë harxhoni për rrjetet sociale? Me llogarit krejt ditën në 7 orë. Sa i përdorni rrjetet sociale? Ballë shumë. Po të shi, po shoh. Po shoh që ti e vardo. Shefi. Cilën rrjet sociale përdorni më shumë? Instagramin. Sa? Se di ka më shumë content në shta. Facebook jo bo pak ashtu si ma me djetër, ma mu është lajme, që së më interesuj në ashtë ta qaqë. Sa konë ditë hargjane, sa orë? Paj, se konë matë, veç ka gja shumë. Cilën rrjetë sociale përdani ma shumë? Facebooki, edhe Instagrami. Cilën ma shumë? Ty, Facebookin. Sa? Se di, interesant, me shkëmby, mohabete, me shoqëni, me shëke, me shoqe, që i kena larkë. Hargjani shumë? A, jo, s'kom ku unë me argjit qëmë, po pak, s'a kom pëlqen. Relativisht është e mirë, se jeri për të rindo, është një djetra që i ke post,
për sende tjera jo, për zakonisht për qësish shoqni. Unë mendoj se rrjetet sociale, posaçërisht Facebooku, duhet me qenë send privat. E më përkështë, jo, mu marrë me sendet e tjera, me thashe thonet e njerëzve. Normali për Dorna, sekret. Sa është normale për ju mi për Dorna rrjetet sociale? Se di, valla, çdo ditë me thonë. Sa orë për shambo? Sa orë në ditë? Ta është i ka dalë ki TikToki, shumë për Dorna. Dhe me thonë, gjitha e ditës. Te për shumë, 5 orë në ditë, 6. Cilën rrjetet sociale përdorë mas shumë të? Snapchatin. Sa? Qa të pëlqen në Snapchat? Veqëm pëlqen do këtë, mund për shtatë ma shumë një kam arsye. Për shumë TikTokun aja përdorë? Po. A rgjën ku edhe në to? Po edhe atë bëllë shumë, 3 orë, 4. A ju do këtë humbje kohë? Jo, më do këtë zbavitje për menimin tëmë, se bëllë po kemë strese, puna, fakultetit, sënë e venet, tani TikTok e pak, po na qetë për realitetit. Të ndite. Të ndite, a du këtë umbje kohë? Jo. Sa? Së ndurë. A ki kohë të nditen për mu merë me rrëtë sociale? Po. Se përdori. Sa? Mosë më... Kur krejt bota i përdor, pse ti jo? S'du, vesë përse ta këndrej bota jo. Pak. Cilën rrjetet sociale përdonim pak më shumë? Facebookun. Sa? Më informon më shumë. Më ata për lajme për qëtë. A me ndoni që është humbje kohë? Po. Rrjetet sociale. Humbje kohë edhe lanja unë është e angazhime të tjera të një edhe është pasjet e pengis. Sa i përdoni rrjetet sociale? A, në, së është kaqë. Për momentin e këmë pasë në ndërprerje, që kemi. A, mos së është kaqë. Sa unë ditë për shumë? Po, 4-5. Cilë në rrjetet sociale përdoni mas shumë të? Instagramin. A me ndonë që e në humbje kohë? Varet. Varet.